Rama thirrje migrantëve në Itali, kthehuni në Shqipëri dhe sillni dije dhe kursimet tuaja. Kryeministri i Rama në fjalimin e tij në Pallatin e Sportit në Milano ka bërë thirrje migrantëve në Itali që të kthehen atë për të bërë më shpejt Shqipërinë aty ku duhet të jetë. Gjithashtu kreu i shtetit tha se koha e mirë e Shqipërisë ka ardhur. Kemi shumë punë për të bërë, por pikërisht sepse është e tillë, ka dhe më shumë mundësi për çdo që të kthehet me dijet, eksperiencën, kursimet e veta dhe duke pasur mësuar guximin do fitoj për veten dhe familjen e vet më shumë se ata që ngurojnë, sepse shpirti u ado, por presin që ta gjej gati. Ai që do të kthehet më shpejt do të ketë më shumë paqe për shpirtin e ndarë më dysh. Koha e mirë e Shqipërisë ka ardhur, vetëm ne mund ta bëjmë.